友们，同志们，让我们向来自兄弟的阿尔巴尼亚的歌唱家表示热烈的欢迎。Dy shtete në dy kontinente të ndryshme, gjeografikisht larg dhe me kultura ndryshe, por në një pikë të historisë bashkohen në ideologji. Shqipëria dhe Kina, miqësi e pashoqe mes politikës dhe popujve, investime gjigante kineze që pasohen nga mospërputhje ideologjish deri në një ftohje si dimri ashpër i Pekinit dhe rinormalizim marrëdhënies në një tjetër epokë, kur Kina është bërë fuqia e dytë botërore ekonomike dhe kur Shqipëria ka lënë pas sistemin diktatorial, është antare e NATO se partnere e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe synon të bëhet një ditë vend i Bashkimit Evropian. Pavarësisht oscilacioneve apo miqësisë me ftojet përkohshme, ku kanë qenë dje dhe ku qëndrojnë sot marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kinës. Ky dokumentar i risjell në jetë nga arkivi qendror shtetror i filmit dhe që shfaqet për herë të parë në ekskluziv në Top Channel është fryt i punës së një ekipi të madh shqiptaro-kinez, të udhëhequr nga regjizorët Endri Keko dhe Ho Yushun. Kur në Tiranë njerëzit u thonë njëri tjetrit natën e mirë, në Pekin dëgohet përshëndetja mirëmëngjes. Që në pikun e marrëdhënieve mes vendeve sollën këtë bashkëprodhim në vitin 1964. Është një përmbledhje e vetëm entuziazmit dhe një kohe të artë të një marrëdhënieje sa të largët gjeografikisht, aq të afërt ideologjikisht. Shqipëria ishte nga të paktat vende mike të Kinës, e cila me forcë në organizatën e Kombeve të Bashkuara ku ishte antare, hodhi poshtë të famshën teori të dy Kinave, të iniciuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat donin me çdo kusht që edhe Tajvani, edhe Kina të ishin pjesë e OKB-s. Që Republika e Shqipërisë ka disa, le të themi, iniciativa në organizatën e Kombeve të Bashkuara, por jo vetëm atje, në mbrojtje të drejtës, siç e quhen atëherë, dhe qeveria shqiptare të vendosjes legjitime të drejtave të Kinës në organizatën e Kombeve të Bashkuara, dhe ka qenë një politikë konstante e cila u kurorëzua me 25 tetor 1971 me të famshmen rezolutë shqiptare e cila bëri të mundur në një votim në Asamblenë e Përgjithshme që Kina të pranohej me drejta të plota në OKB, Republika Popullore e Kinës, që të jemi të qartë, dhe të preashtohej Tajvani si uzurpator i të drejtave të Kinës në këtë organizatë. Qeveria shqiptare e njohu Republikën Popullore të Kinës dhe vendosi marrëdhënie diplomatike me të, menjëherë pas shpalljes së saj si Republik në vitin 1949, por konkretisht marrëdhëniet filluan në vitin 1954. Vizita e Enver Hoxhës në vitin 1956 për të marrë pjesë në Kongresin e Partisë Komuniste të Kinës shënoi një etapë të re, pas të cilës njohën një dinamizëm të ri marrëdhëniet, shkëmbime tregtare u ritën madje në mënyrë të gjerë. Shqipëria ka një pozitë të lakmueshme gjeopolitike. Është në, siç e quhet Kina atëherë, është në avanpostin e vendeve socialiste në luftën kundër imperializmit, kundër perëndimit, dhe kërkon të krijonte rrugën e saj në drejtimin e socializmit. Dhe tek Shqipëria gjeti, le të themi, urën e duhur dhe mundësi të duhura që politikën e saj, idetë e saj, idetë që ishin dhe idetë e Macedonit në aso kohë, të mund të reflektoheshin jo vetëm në Ballkan, por edhe më gjërë. Nuk janë të pakta rastet kur në organizatën e Kombeve të Bashkuara zëri i Shqipërisë ishte zëri i Kinës. Në Bukuresht të Rumanisë u mbajt Kongresi Partisë Punëtore Rumune, si quhej në atë kohë. Enver Hoxha nuk shkoi, por dërgoi
zëvëndësin e ti në parti Hysni Kapon. Filoi të diskutoj në një mbledhje të posaçme të organizuar nga sovjetikët çështja e marrëdhënieve midis Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik dhe Partisë Komuniste të Kinës, divergjencat që kishte disa kohë që ishin shfaqur midis tyre për probleme të lëvizjes komuniste botërore, por edhe të situatës ndërkombëtare. Hysni Kapo mbajti qëndrim që nuk pritej nga sovjetikët, nuk u bashkua me dënimin që kërkonin sovjetikët të bëj kinezëve për ato çështje që kishin në diskutim. Rushovi nuk e priste këtë, u surprizua dhe u zëmrua në të njëjtën kohë, duke qënë se ishte një ngjarje e papritur, atëre kjo u reflektua me njerë edhe në marrëdhëniet midis Bashkimit Sovjetik dhe Shqipërisë, midis dy partive respektive, dhe kështu fillon rritja tensionit shqiptaro-sovjetik. Në këtë kuadër, sa më shumë rritej tensioni shqiptaro-sovjetik, aq më shumë në fillim me hapa të ngadalta, filloi të afrohej Shqipëria me Kinën. Shqipëria është një vend që jetonte me ndihmat dhe kredit nga të gjitha vendet e kamë socialist. Vetëm nga Kina pastaj për harkun kohor këtyre viteve nga 54 deri në 60-ën janë gati 336 milion rubla. Dhe sipas ulumtimeve që un kam kryer nga Republika Popullore e Kinës nga ky vit deri në vitin 1975, që është dhe kredia e fundit e Kinës për Shqipërinë, shifrat janë marramëndse, shkojnë gati 6 miliard yuan kinez, edhe pse në disa dokumente kam gjetur që vetë kinezët pretendojnë që kanë sjellë në Shqipëri deri në 10 miliard yuan, mua nuk më rezulton një shifër e tillë, të jemi sinqert, të paktën nga hulumtimet që kam kryer deri tani. Por i thon gati 4 miliard dollar të marr nga vetëm nga ndihmat dhe kredit nga Republika Popullore e Kinës, nga 54 deri në 1975. Sigurisht që Shqipërisë interesonin të gjitha këto, sepse ka të një diçka tjetër që marrëdhëniet me Kinën i shpëtuan pushtetin Enver Hoxhës. Mas prishjes së madhe me Bashkimin Sovjetik, fati i Enver Hoxhës dhe themi edhe i popullit shqiptar ishte që Bashkimi Sovjetik ishte në acarim të plot dhe në përplasje të plot me Republikën Popullore të Kinës. Çka u vure në mbledhjen e Bukureshtit të qershorit 1960 dhe ju vu kapaku pastaj në mbledhjen e Moskës në nëntorit të 81 partive komuniste, ku aty pastaj çarja sovjeto kineze ishte plot. Vetë kryeministri Chuen Lai gjatë viziteve që ka bërë në Shqipëri ja thoshte disa herë Enver Hoxhës që për ndërtuar një industri të tillë do ju duan jashtëzakonisht shumë para dhe me të gjitha një popullsi shumë e madhe njerëz. Imagjinoni një shtet prej 1.6 milion banorë që ishte Shqipëria atëherë, të mund të ndërtonte një industri të tillë nga Shkodra deri në Sarand. Ishte e paimagjinueshme me sa do të mbushi këto fabrika dhe uzina të stërmëdha dhe gjigande që u investuan nga Kina. Enver Hoxhës nuk i prishte absolutisht asnjë lloj pune, mjaft vetëm që të ruante pushtetin e tij. Dhe e njëjtën gjë ishte dikur atë me Jugosllavinë, e njëjtën gjë bëri dikur edhe me Bashkimin Sovjetik dhe tani edhe me Republikën Popullore të Kinës. Thjesht çdo shtet që i sillte kredi për mbajtjen në këmbë të ekonomisë së shkatruar shqiptare, do të thoshte mbajtjen në këmbë e pushtetit të tij. Në një kohë që rriteshin marrëdhënie tregtare me Kinën, me qindra shqiptar gjatë epokës së artë të lidhjes Shqipëri-Kinë, shkuan në vendin e largët aziatik për specializim dhe arsimim. Janë dhe qindra specialist kinez dhe më pak student që kanë ardhur për të vënë në punë të gjitha veprat madhore që u ndërtuan në Shqipëri me ndihmën e kinezëve. Kjo solli një lloj afrimiteti mes shqiptarëve dhe kinezëve. Flitet për vitin 1974, kur si grup studentësh ne një grup studentësh që mund të shkonin për studime në Kinë. Kuptohet që Kina ato kohë ishte një shtet që po ofronte ndihmë për Shqipërinë,
Lajmet që përcilleshin ishin të tilla që ishte mbështetëse, që po ndihmonte në disa fusha në ekonominë e vendit, por pa njohur, pa ditur jetën e brendshme të Kinës. Para se të caktohesha për të shkuar në Kinë, nuk isha asnjë lloj informacioni të detajuar për jetën atje. Pekini në atë kohë ishte qytet shumë i shtrirë, qytet shumë i madh, kuptohet me shumë banor, por ishte shumë larg pamjes që ka sot. Sepse kishte ndërtimet e larta ishin të pakta, kishte si gjithë qytetet atë qendrën e tij me ndërtime të hershme, por të ndërtuar sipas stileve të qëndrueshme dhe me një konstruksion të veçantë, ndërsa universitetet ishin në periferi të qytetit. Lashe, o lajku i ta gjegë vënti. Dzaj guandi që hua shja, cëli e shangë dhe qingë vendzë, pe i lo qytaj. Dzaj tje që i hua shja, pën kuang shangë lin të i vejdi, qingë vendzë, pe i lo qytaj. Hën dëj, qënë zo, shja mje, qi so talën, ta men dhe shindzë. Për Kinën kam dëgjuar që kam qenë fëmijë, që kam qenë në mosh 10 vjeçare besoj, mbaj mend kur vinin grupet kineze, mbaj mend edhe që shpërndanin ato stemat e famshme. Ky ka qenë hera e parë që kam dëgjuar për Kinën. Ishim se europian, por që shkonim nga Shqipëria, domethënë pa njohur edhe Europën tërësisht, sepse ishim në atë kohë vendi izoluar dhe nuk kishim patur mundësi që të shëtisim me shtetet europiane, por shkonim me një prapë me një atë të themi për jetimin e një shtetin e Europë. Dhe kuptohet që shtetet aziatike kanë mënyrat e tyre të jetesës, të kulturës, historinë e tyre ne e njihnim deri diku, sepse në shkolla tona mësohej edhe historia e Kinës, por është ndryshe të mësoj në libra, ndryshe të shkoj atje kur shkuam. Kështu që duhet të ambientoheshim me të gjithë realitetin dhe të përditshmërinë e një shteti siç ishte Kina. Kuptohet që më mbaj mend kur vajtëm ishte dimër fillimi domethënë dhe përshtypjet e para ishin veshjet që të bënin atje, klima e ftohtë dhe e thatë në Pekin, e veshjet e tyre shumë mbrojtëse, por të thjeshta. Dhe do doja të ndaj atë momentin që ishte koha jo shumë larg mbylljes revolucionit kulturor kinez, dhe njerëzit që akoma në atë peshën e ndryshimeve që kishin mësuar gjatë kohës revolucionit. Pastaj të gjithë tjetër, e gjitha pjesa tjetër ishte jeta studentore që do bënim aty. Nuk është se në atë kohë ishim të dalun. Dhe më thonë, edhe në Shqipëri, edhe botën tjetër, nuk është se e njiftim. Dhe më thonë, Shqipëria ishte i vend izoluar, shkonim Kinë, po gjithashtu që ishte në fundin e periudës revolucionit kulturor, gjithashtu izoluar, shu që nuk mund të them që ne patëm në i habi, për shtypja ishte sepse atje ndryshonte çdo gjë, që nga ushqimet, që nga mënyra e veshjes, që nga arkitektura e qyteteve, e deri te mënyra e komunikimit, mentaliteti, komportimi dhe sjellja e kolegëve tanë kinezë ose pedagogëve tanë. Mund të them që ishte gjithçka ndryshe. Ishte diçka që ne as nuk e imagjinonim dhe as nuk kishim si të imagjinonim. Gjetëm një botë tjetër, të cilës ne ju përshtatëm, falë edhe, si që thashë në fillim, falë edhe për kushtimit dhe dashamirësisë që ne gjetëm atje. Qeveria kineze e kohës i dha një ndim të madhe Shqipërisë gjatë gjithë këtyre viteve të 60-ta dhe të 70-ta, thuajse, pavarësisht se mund të ketë patur ulje dhe ngritje, tendenca ishte shumë pozitive. Deri në vitin 1972, kur Kinën e viziton presidenti i Shtetit të Bashkuara të Amerikës në atë kohë në shkurt, 1972, Richard Nixon. Në fakt, fërkimi kishte filluar disa muaj për parë, kërë ministri kinez Chou Enlai thiri në takim ambasadorin shqiptar në Pekin në atë kohë, Gjorgji Robo, të cilit i në 17 korik më dje, e ka thirë, 1971, cilit i dërzoj një letër për udheqen shqiptare, letra shkaktoi një reagim të ashpër. U ngarkua Enver Hoxha vetë të shkruante letrën, shkruar me kontributin e tij
më së shumti, të cilët ja dërguan personalisht Mao Tse-duni dhe Komitet Qendror të Partisë Komuniste të Kinës, në cilën u thuhej udhëheqësve kinezë që ne as nuk jemi dakord dhe as nuk ju mbështesim në këtë akt që keni kryer. Kina mas vdekjes së Mao Tse-dunit filloi një program të gjerë reformash dhe hapje në leadershipin e Deng Xiaopingut. Reforma të cilat bën që Kina nga vitin 1978 deri në vitin 2010 të kishte një rritje ekonomike çdo vit prej 9.7%, më e larta se çdo vend tjetër në botë. Në kohë që Kina u hap pikërisht në 78-ën, Kina dërgoi një letër në famshëm të 7 korrikut 78 që i tha Shqipërisë të ndërpresim çdo bashkëpunim së bashku ekonomik, financiar, ushtarak dhe politik. Pas studimit të gjuhës, unë kalova në Universitetin Tsinghua, që është një nga më të njohurit ka qenë dhe vazhdon të jetë në rankim shumë lartë në nivele. Isha me fat që isha në këtë universitet politeknik, aty studiova në inxhinieri civile dhe më tej koncidoj që kthimi në Shqipëri ishte pikërisht sepse po ndërpriteshin marrëdhëniet. Kemi qenë në grupet e fundit që udhëtuam nga Kina në Shqipëri dhe që u ndërprej marrëdhëniet më tej. Ishim vëmendje në ambasadës që kujtese, sepse që në profilin e saj siç ndodhi sot besoj, që studentët pa diskutim mbledheshin her pas here në ambasadë, në festa të ndryshme, ishte shumë aktive kjo pjesë. Kjo që ambasada her pas here pa diskutim nga vinte në DNI për zhvillimet, për informacionet të ndryshme që ishin të nevojshme, domosdoshme për ne studentët. Sa po ishim ndërprer maratonë, sa po ndërprer maratonë, kuptohet që ishim shqiptar, ishim domethënë të dërguar nga shteti shqiptar në ato marrëdhënie që ishim me Kinën, që ishin le të themi miqësore, për të përfituar atje. Kuptoj që në çdo moment që fillon ndryshon një lloj situate, nuk është se ndihesh pak i çoroditur, por që kishte hapësira për të thënë edhe gjëra të mira. Në këtë studio, ndoshta edhe në këtë, me siguri, unë kam filluar punën, mbas viti 78, kur kam mbaruar studimet në Kinë, në Universitetin e Pekinit, dhe Kina filloi një politikën e hapjes dhe të reformave me botën, Shqipëria kaloi në të kundërtën në izolim total. Dhe në qoftë se Kina, pavarësisht divergjencave mes dy vendeve, asnjëherë nuk foli për Shqipërinë në opinionin e vet, nuk e shau, nuk e akuzoi, jo në qarqet zyrtare ishte tjetër gjë. Ne në më shtator të disa muaj pas kthimit, në shtator 78-ës në Radio Tiranën, në radion e jashtme, u hap një seksion i gjuhës kineze, e cila bënte propagandë kundër Kinës. Ne ishim një grup studentësh që kishim mbaruar dhe u caktuam këtu. Dhe kjo është ironia e fatit që ne studiuam Kinë me idejën që do punojmë për miqësinë e dy vendeve, për marrëdhëniet, dhe u caktuam që të bënin një propagandë që ishte kundër Kinës. Ne na ishim edhe të rinë, nuk është se kishim një ndjeshmëri ndaj kësaj gjëje. Megjithatë këtu punuam për gati 15 vjet. Kinezët donin ta sabatonin furnaltën tonë. Kur specialistët dhe inxhinierët tam përleshëshin me gjuhët e flagëve, ata u hoqën më njën duke fshehur projektet dhe duke u kthyer në soditës cinik. Ata ikën dhe i lanë përgjysëm veprat e ndryshme të industrisë sonë. Ikën me shpresën se Shqipëria dhe Kina hyn përfundimisht në fazën më kritike të marrëdhënieve, ku fillojnë e shfaqen hapur mosmarrveshjet e ato reflektohen në të gjitha nivelet, dhe sidomos në ato ekonomike. E njëjta tradhti të çon në të njëjtën rrugë. Mao Tse-dun ideja e bëri Kinën miken më të ngushtë imperializmit amerikan dhe të reaksionit. Tani edhe ju prapa diellit. Në Korik, të 1977-ës, në zërën e popullit, doli një artikull i madh redaksional me titullin Teoria dhe praktika e revolucionit, në cilin goditeshin në rafsh të plot
të gjitha pikpamjet kineze. Dhe pas kësaja, e tatë pjeta e marrëdhënieve shqiptare kineze ishte e sigurt, u përshpejtua, filluan mosmarrveshje të mëdha, serioze, akuza të ndërsjellta, që çuan pastaj në shtat korik të vitit 1978 në letrën që Komiteti Qendror i Partisë Komuniste të Kinës i dërgoi Komitetit Qendror të Partisë Punës së Shqipërisë, në cilën i rreshtonte të gjitha arsyet, pakënaqësitë, nënvizonte ndihmën e madhe që kishte dhënë Kina Shqipërisë nga 1954 deri 1977, që ishte përhit së vërtet së gjendim goxha e madhe, dhe që garkonte me përgjegjësi qeverinë shqiptare, udhëheqjen shqiptare. Propaganda ishte kundër reformave që Kina po zhvillonte, ishte shumë, kur e mendon është me të vërtetë ironike që ne kritikonim pse Kina jep tokën fshatarve, e kritikonim politikën e saj si revizioniste social-imperialiste, kritikonim reformat në industri, kritikonim hapjen e saj me perëndimin me Shtetet e Bashkuara ose me vendet e Europës, me cilët Kina filloi vendosjen e marrëdhënieve diplomatike në mënyrë konstante. Dhe thelbi i tyre këtu ishte, i gjithë kësaj propagande ishte, dhe më thënë, kundër reformave që po zbatoheshin në Kinë, të cilat sollin zhvillimin ekonomik të vendi, dhe politikës saj si ashme, e cila si pas mendimit të qeverisë komuniste, ishte një politik kundër marxizm-leninizmit dhe në dobitë social-imperializmit. Me ftohjen e marrëdhënieve nga 78-a deri në 83-shin nuk pati as bashkëpunim politik, por thjesht marrëdhënie diplomatike. Ul niveli si asnjëherë më parë dhe vetëm pas 83-shit u dhan mesazhet e para që mund të fillojnë shkëmbime tregtare. Gradualisht nisën shkëmbimet ekonomike në vitin 1983, delegacionet tregtare dhe në mënyrë graduale pati një përmirësim të ndjeshëm, pragmatisë në fushën ekonomiko-tregtare. Por asnjë ndryshim nuk pati në politikë midis dy partive jo-jo, pasi Tirana zyrtare vazhdoi deri në 90-ën konsideronte Kinën si një vend që ka marrë rrugën kapitaliste të zhvillimit, si një vend i afruar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që ka hapur dyert për investimet perëndimore, që ka krijuar zona të tregtisë lirë për kapitalet perëndimore, fakte që qëndronin, por që në interpretimin dogmatik të Tiranës ato ishin të gabuara, sipas gjykimit ideologjik dhe politik të udhëheqjes komuniste shqiptare. Në janar, me sa më kujtohet, 1991, ka një delegacion shqiptar për herë të parë pas kaq shumë kohësh në nivelet e lartë, të kryesuar nga ministri i jashtëm shqiptar i kohës Reis Malile, që shkon për vizitë zyrtare në Pekin. Dhe që në atë kohë këtu Partia Demokratike e sapo krijuar e priti me protesta dhe protestonte para ndërtesës së Ministrisë së Punëve të Jashtme. Reis Malile, që kishte qenë ambasador i Shqipërisë në Pekin në vitet kur filloi lulëzimi i marrëdhënieve shqiptaro-kineze në vitet 60, që kishte qenë zëvendës ministri i jashtëm kur u prishën marrëdhëniet në vitin 1978, por që pas vitit 1981 ishte në detyrën e ministrit të jashtëm dhe i takoi atij, shkonte përsëri në një vizitë zyrtare që shënoi një pik tjetër në zhvillimin e marrëdhënieve, ndonëse me zhurmë, por që pastaj marrëdhëniet filluan të jenë normale në aspektin diplomatik. Kina në vitet 90 nuk është se ka qenë, për mendimin tim, shumë e pranishme në Shqipëri. Sigurisht, ky ndryshim i madh në politikën shqiptare, ndryshimi një sistemi, një regjimi, edhe një botë kuptimi, dhe kthimi totalisht i vëmendjes nga Evropa, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
le të themi, aplikimi për të antarësuar në NATO dhe në proceset integruese evropiane, sigurisht që e zbehen akoma më shumë marrëdhënien shqiptaro-kineze për vitet 90. Në fakt u vendosa në kontakt shumë vonë me i shokët e mi të grupit e të kursit, me gjithë u vendosa, por nuk kam pasur rastin të shkoj presë për me arsye në Kinë. Me gjithë të mes kolegës dhe në shok të ish periudës studimi, aty ndajmë ato eksperienca dhe kush ka shkuar dhe kthej, dhe takoj, kemi takuar dhe kemi komunikuar duke të reguar që farë ka parë dhe këtoj që Kina mori një zhvillim të menjerë shumë shumë të madhë. Dhe Pekini ku unë e kam akoma në sy të fotografuar si që ka qënë, është ndëshuar tërsi si që sojnë edhe nga informacionat të këptohet, por edhe e treguar nga ta që kanë shkuar dhe e kanë jetuar atje, që vjen një qytet jashtë mase modern, me njerës të ndryshuar, por edhe në koncept, më të kjo është që e pranojnë në zhvillimin, e pranojnë modernizmin, që duan të ecin, por edhe me bazën e punës. Në rekrutime të mira nga Kina, thashtë në marrëdhëniet që në ndërtuam aty me shokët e klasës, shokët e kursit, në marrëdhënie me pedagogët që ishin jashtë masës përkushtuar me një ndihmë maksimale për ne që kishim vështirësi, kuptohet, se nuk është njësoj të bësh të gjitha leksionet në gjuhën kineze. Dhe kam sillë me vete pikërisht këtë eksperiencë që kam dashur edhe gjatë kohës punës time në projektin, kam punuar disa vite, shumë vite, të jap pikërisht atë frymë që fryma e ekipit funksiononte shumë mirë dhe fryma e ekipit gjithmonë të qonë rezultate. Ne kemi njohur Kinën, kur kemi qenë student, një Kinë këtë ndryshe. Një Kinë të varfër, super të varfër ekonomikisht, një Kinë të izoluar, ishte periudha pas revolucionit kulturor, për rreth 30 vjetë ka pas një rritje ekonomike dy shifrore, imaginon e një vend, dhe sot nuk mund të krahasohet produkti GDP-a e viteve 70, për shembull, me GDP-në e sot me nuk ka të krahasuar ku Kina sot është fuqia e dytë ekonomike në botë. Marrëdhëniet sot me Kinën, rast se i shtrim deri në ditët tona, janë marrëdhënie të cilat janë të vendosura në një konjunkturë pragmatiste për të dyja vendet, por që shpesh ose kohët e fundit, për shkak edhe të konjunkturës ndërkombëtare, për shkak të angazhimeve institucionale të partnershipit të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n dhe me Bashkimin Evropian, ka një zhvendosje të vëmendjes në raport me vitet shkuara. Sot jetojmë në epokën globale. Dhe globalizimi nuk ka disa standarde, ka një standard. Standardi kryesor për mendimin tim i globalizimit janë marrëdhëniet dhe interesat ekonomike. Dhe pyetja që shtrohet është shumë e thjeshtë pastaj. Sa i intereson Republikës së Shqipërisë të ketë marrëdhënie të ngushta ekonomike me Republikën Popullore të Kinës? Kina në të gjitha takimet që ka pas me zyrtarët shqiptare ka theksuar edhe ajo mbështetjen e Shqipërisë për integrimin evropian. Madje e shef këtë si një mundësi më të madhe për bashkëpunimin mes Kinës dhe Shqipërisë. Pavarësisht se ne kemi investime kineze këtu, ato nuk janë në nivelin e duhur, ka pas disa përpjekje për realizimin e projekteve të mëdha si hidrocentrali Bushatit ose rruga e Arbit, për që kanë dështuar. Si është të jetosh në Kinën e shekullit 21 pas transformimit të madh si ekonomik dhe infrastrukturor dhe me një pozicion ndryshe në arenën ndërkombëtare? Po për kinezët që zgjedhin Shqipërinë të jetojnë, si perceptohet ky vend evropian? Kur shkova aty në vitin 2010, u shokova, ishte diçka e papritur për mua. Këtu përpoqja që të gjeja diçka komuniste në Kinë, por përveç ndonjë simboli të komunizmit në sheshin kryesor të Pekinit, Tiananmen, në pjesët e tjera të kryeqytetit, në Pekin apo në qytetet të tjera, në Shanghai, në
Guangzhou, qytetet të mëdha ku shkojnë kryesisht të huajt, në Shenzhen, në Wuhan, ku kam qenë disa herë, me qenë se Wuhani është edhe tani në qendër të lajmeve për hapjen e pandemisë COVID-19, nuk gjej asgjë komuniste. Gjeje ndërtesa me arkitekturë aziatike, por nuk gjej ndonjë gjë që t'ia bashkëngjisje pjesën e komunizmit. In 2012, the year when kam dëgjuar në 2012-ën për Shqipërinë kur erdha këtu. Nuk dija më parë. Kur u them miqve se punoj në Shqipëri, ata kujtojnë se jam në Algjeri për shkak të ngjashmërisë së emrave të shteteve në gjuhën kineze. Prindrit nuk ma kishin përmendur Shqipërinë. Por përpara se të vija këtu, babai më tha: "Shqipëria, e njoh këtë vend." Kishte informacion. Ai njeh Enver Hoxhën dhe historinë të shkuarën mes Shqipërisë dhe Kinës. Ne ishim popull vëllëzër. Kam takuar shumë njerëz që më kanë treguar historitë e tyre në Shqipëri, ose njerëz që pa qenë në Shqipëri dinin, për shembull, kush kishte qenë udhëheqësi komunisti i Shqipërisë. Dinin një këngë që këndohej në Kinë në mënyrë masive, kënga Pekin Tirana, apo kishte njerëz që ishin të interesuar se çfarë ndodh sot. Më ka qelluar disa herë të isha thjesht një kalimtar në sheshin Tiananmen dhe familje të ndryshme që e vizitonin për herë të parë sheshin, çuditeshin që aty kalonte një huaj dhe donin të kishin një fotografi, pavarësisht se nuk e njihnin, nuk më njihnin as i njihja, thjesht donin një person që vinte nga Europa që ti ishte në portretin e tyre familjar. Ose njëherë një taksist më ka pyetur nga je dhe kur i kam thënë nga Shqipëria, ka filluar të këndoj në Shqip një këngë. Nuk e dinte fjalët e këngës, por thjesht dinte këtë këngë që i kishte mbetur në kujtesë nga e kaluara, e marrëdhënieve të mira mes dy vendeve. Yeah, why? Kur u njoftova se do të shkoja për punë në Shqipëri, u gëzova se do të shkoja në Europë. Duhet të jetë bukur, mënyrë jetese tjetër, kulturë tjetër. Ndërtimet këtu nuk janë aq të bukura sa në Kinë, por mënyra jetesës është më e mirë, sepse njerëzit e shijojnë më shumë jetën. Njerëzit e marrin jetën më shtruar se në Kinë. Njerëzit në Kinë përballen me shumë sfida. Më herët e kemi patur të vështirë, dhe tani jemi mësuar me jetën e shpejtë, punën, studimet. Zgjohen herët dhe punojnë deri vonë. Kina ka ndryshuar shumë. Më parë unë jetoja në fshat dhe ai moment ishte i vështirë. Prej 20 vjetësh ka ndryshuar shumë. Prindrit e mi tani jetojnë në qytet, cilësia jetesës ka ndryshuar. Njerëzit janë më të hapur dhe i gëzohen jetës. Është e vështirë në fshat, por ka ndryshuar. Nuk të duket se je në zonat rurale. Në fshatin tim nuk ka më llampa me energji elektrike në rrugë, por kemi ndriçim me panele diellore. Kina ka marrë vitet e fundit një zhvillim të jashtëzakonshëm, është e pabesueshme, për shembull se si disa qytete që në të kaluarën kanë qenë thjesht fshatra peshkatarësh, me një numër shumë të ulët popullsie, tani janë metropole me mbi 20 milion banorë. Kanë fjalën për Shanghain, për Shenzhenin, janë qendra ekonomike. Shenzheni madje është bërë edhe pjesë e fjalimeve të politikanëve shqiptarë, të cilët thonë do ta bëjmë këtë rajon të Shqipërisë si Shenzhenin e Ballkanit, për shkak të zhvillimit ekonomik që ky rajon ka. My life in here is very good. Jeta ime këtu është shumë e mirë. Kam bërë reklam për Shqipërinë në rrjetet sociale kineze. Deti, malet, liçenet dhe njerëzit më thonë sa bukur. Nuk është e njëjta nga ajo që mund të gjesh në Google. Situata reale është ndryshe. Turizmi vitin e kaluar ishte shumë mirë, por këtë vit jo dhe aq mirë për shkak të pandemisë. Miqtë e mi që punojnë në agjenci turistike ma thonë këtë. Shpresoj që më shumë kompani kineze të vinë në Shqipëri. Më parë ka patur, këtë vit disa kompani kineze kanë ikur dhe studentët e kinezishtes që gjetën punë aty tashmë janë të papunë. Alan San Albania. Gëzohet që të njoh, ha? Yeah, I know a lot of words. Disa fjalë ushqimesh dhe perimesh. E preferuara ime është the macarona me fruta deti. Mish qingji në au. Shqipëria, dikur fanari ndriçues në brigjet e Adriatikut, gjithnjë u ka kushtuar vëmendje marrëdhënieve me Kinën. Vendet e kanë të qartë se nuk mund të kthehen kurrë në pozitat ideologjike të shekullit kaluar, kur marrëdhëniet patën pikun e tyre. Po aq mirë dihet nga Kina se shqiptarët janë pro-amerikanët më të mëdhenj në Ballkanin Perëndimor dhe rruga e Shqipërisë është qartësisht në BE, që gjithsesi Kinën e ka partnerin e saj strategjik ekonomik. Këto pamje nga dokumentari Krah për Krah i shtohen arkivës së kohës së largët të një miqësie bashkëpunimi që shpeshherë
Sipas historianit Pascal Milo, u bën gati proverbiale dhe folklorike në atë kohë, e që sot janë një kontinent largë.